Vetëm pak javë kanë betur dheri në filimin e vaksinimit kunder gripit sezonal, por Ministrisë shëndecis i kanë dalë të lashe me sigurimin e 400.000 dozave për të cilat i ndau 3.175.000 euro. Ju deshta anuloj tenderin, me qënëse operatori i vetëm që ofertoj kërkoj 8.539.000 euro kompanija cila ka ofertuar apo cila ka marrë pjesë me tender, ka të e kaluar për shumë fesh vlerën e parashikuar nga ona Ministrisë e Shëndecis për sigurimin e këtyre vakcino. Kështu në vend të 8 euro, sa Ministria kishte planifikuar që të blinte një vakcin, oferta e erdi për 22 euro. E dheri sa të zgjidhet kjo qështje në Ministrinë e Shëndecis, ta se kanë kontraktuar për mes Unicefit bljerje në 165.000 vaksinave që pritë të arri në filim të tetorit. Të këto vakcina do të shpëndajë në qendrat e kujdesit parsor shëndetsor. Shkresa Institutit i Komtar Shëndet Publik është një rikujtim për kujdesin parsor shëndetsor që të përzgjeden ato kategori që janë ma prioritet të smurët kronik, të moshuarit dhe shtatë zënat por krijimi i këtyre listave po del të jeti zorshëm për udhëheqësit e QKMF-ve. Se nuk është e letë që të krijohen lista dhe të krijohen prioritetet nga nivelli parsor ose nga kujdesi primarë, Na presim krijimin e prioriteteve ose dërgimin e prioriteteve nga ona Institutit Kombëtar Shëndetit Publik, dhe në bazë të atyre prioriteteve ne edhe do të veprojmë Si qof, në Ministrinë e Shëndecis, thonë se pasi të blije në dhe 355 vakcina, atëherë do të ketë sasitë mjaftueshme, dirisa nga ekspertët do të bëhet një hullëm i qmimit për vakcina.